Gjykata e apelit të Durrësit ka nxjerrë nga burgu ish drejtorin e hipotekës Ardian Iljazaj, i arrestuar si pjesë e grupit që tjetërsoi 68 fëmijë metra katror tokë në bregdetin e Gjirit të Lalcit dhe Kepit të Rodonit. Apeli ka rrëzuar vendimin e shkallës së parë duke vendosur masën e sigurisë detyrim paraqitje për ish drejtorin e hipotekës që u shkarkua nga detyra live nga kreu i qeverisë. Në të njëjtën ditë gjykata ka ndryshuar masat e sigurisë edhe për ish juristin e hipotekës Renaldo Pastërma dhe Albert Doda, përfitues i skemës. Ndërkohë apeli ka lënë në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë atë të arrestit me burg për 6 persona të tjerë. Në qeli tashmë ka mbetur ish kryetari i komunës së Ishmit Sulejman Ibrahimi dhe 5 punonjës të hipotekës. Ata ishin mes 20 personave të arrestuar në kuadër të operacionit të Rodon si pjesë e një grupi kriminal që ka abuzuar dhe tjetërsuar pronat shtetërore në zonën e Bregdetit. Veç Ardian Iljazajt, në pranga u vun edhe ish drejtuesi i hipotekës Durrës, Etlevanova, Ardian Kona, si dhe ish kryetar dhe antar të Komisionit të Ndarjes të Tokave në Biz, jurist i hipotekës, hartograf dhe topograf. Tjetërsimi i mbi 68 fëmijë metrave katror tokë në bregdetin e Durrësit ka ndodhur për gjatë 5 viteve, nga periudha 2013-2018. Sipas dosjes hetimore, fillimisht toka shtetërore pa frut është regjistruar si tokë ard. Pastaj është ndarë në bazë të ligjit 7501 dhe më pas u është kaluar personave të ndryshëm kundrejt përfitimit. Burime pranë grupit hetimor thonë se skema e tjetërsimit të pronave ka nisur vite më parë, në ish komunën Ishëm që ka bërë kompensim pronash në mënyrë abuzive, ndërsa vitet e fundit këto toka janë regjistruar edhe në hipotekë.